Në fakt, konstatohet se janë 363.2 miliard lek aktualisht që qarkullojnë jashtë bankave. Në shkurtin e 2021-shit, pra duke bërë krahasimin me një vit më parë, ishin 345.7 miliard lek dhe shkurtin e 2023-shit 123.4 miliard lek. Çfarë do të thonë e kanë një sasi kaq e madhe parash që nuk futet në sistemin bankar? Është ekonomia informale, sipas opinionit tim, e cila ndahet pastaj brenda në ekonomi informale gri, le të themi persona të cilët nuk janë të inkriminuar, por që funksionojnë, le të themi, në një ekonomi informale. Kemi shprehur shqetësimin në fakt për ekonominë informale, sidomos tek prodhimi, sidomos tek tregtia, dhe që qeveria duhet ketë tashmë një strategji për sa i përket informalitetit. Dhe natyrisht që ato funksionojnë sidomos në kohë krizash. Pra, ne sot jemi në vitin e tretë të një krize, ishte kriza pandemisë, dy vite, dhe si vjet jemi në krizën e çmimeve. Për këtë arsye, unë besoj që jo vetëm në Shqipëri, po edhe në çdo vend tjetër të botës, ka një lloj tendence për të rritur informaliteti, dhe patjetër, një pjesë të këtyre parave janë dhe nga kjo ekonomi. Por nga ana tjetër kemi një raport të përshtatshëm mes sasisë së parave që qarkullojnë jashtë sistemit me ato që janë brenda sistemit. Patjetër, ne jemi në këtë drejtje. Ne mund të themi që ekonomia informale, të cilat unë besoj që ka dhe më tepër se aq, por që janë, le të themi, para të cilët qarkullojnë në ekonomi, por nuk është se detektohen nga ekonomia, unë besoj që vinë më shumë ti nga ekonomia, nga kriminaliteti.